Mirdita, sot po ju bëj një kek me çokoladë. Është shumë i thjeshtë, është pa shpenzime, do të shikoni vetë, nuk ka punë. E filloj dhe do të shikoni me sy tuaj. Para se të filloj kam vënur sobën të jetë e nxehtë, soba duhet të jetë 170 gradë me ajër të ngrohtë. Duhet ju kur të marrojmë kekun të futet direkt dhe ta gjejë sobën shumë të nxehtë. Filloj me vezët. Sheqerin, rrafim këto të dyja. Kjo sasi që bëj është për një kek të vogël, nuk është për kek të madh. Një formë e vogël. Po të doni të bëni formë kekun më të madh, shtoni të gjithë vezët nga 2 kokra, nga 3 kokra, i çoni bëni 5-6. Po të bëni më të madh. Kjo është për këtë formë të vogël. Ka që është nuk është në bëra të ripet shumë veza. Shtoj kosi. Qumshi. Vanilje, një zarf vanilje. Vajin e ullirit. Me pak vaj ulliri që ngelet tu e luaj pak anësore se poshtë ka letrë që s'njit. Nuk ka nevojë për shumë. I rrafim prapë. Sheqer, vaj, kos shumë është. Është një gjë që nuk bëhet i rëndë, se nuk ka gjallë, ka vaj. Është i mirë për fëmijët vegjël, për të mëdhenj është i mirë, nuk ka se ka ngarkesë, ka yndyrje. Këtu ka mielin. Miell me një sheshte. E keni të gjithë recetën, e gjeni te kanali im. Për ndonjë paqetër nuk keni gjetë qartë, mund na telefononi, na lajmëroni, ju t'ju shpjegojmë. Mielin e hedhim pak nga pak.
Punoj pak me lugë kështu. E kaloj te forma. Lëp pak në fund, do të shikoni për çfarë e lej. Këtu i hedh dillu kakao. E punoj pak kakao. E punoj sa të shkriqi kakao. Dhe hedh kështu. E marr nga pak e pak dhe e hedh në pjesët e kekut. Këtë paktën ja hedh në mes. Me një kruajtëse të dhëmbëve, si që shikoni, do i bini shumë lehtë. Kështu mbi vete. E bëni si pikturë. Është i gatshëm për të futur në fornë. Për 30-35 minuta është gati. Tash po i hedh çokoladën. Çokolada është nga çokoladë e zezë, që është për torta. Në qoftë që nuk ju ndodhet çokoladë mund të hedhni edhe sheqer pluhur. Kjo është një tortë e vogël, nuk e kam bërë tortë të madhe. Kjo është torta me çokoladë. Ju falenderoj për shikimin. Pres komentet tuaja. Faleminderit shumë.